Stina e dimrit e cila ka veqorit e saj, ka edhe të lashet e saja për të përgatitur. Qytetarët kanë filluar që të bëhen gati për këtë stin që nga tushit e deri tek drut. Mirpo qytetarët janë të shqetësuar për shkak se çmimet e druve mbesin të larta. Të intervistuar nga televizioni Shenja, qytetarët theksuan se nuk po munden të arrin të blejnë dru për shkak të shtrejtësisë, çmimi i cilës është deri në 5300 denar për metër. Të shqetësuar për këtë më shumë ishin pensionistët, të cilët thanë se për shkak të pensionit edhe çmimeve nuk po munden të marrin aq metre sa është e nevojshme. Po normal shtrejt janë, unë jam pensioner, qysh me heblej? Jo, se kem bërë. Ala se. Po, unë sa e kumë një 5200-300 denar është një meter. Shumë pare janë. Po, qaq janë, në vitën e kalume ishte qaq, 4800-5000 qaq. Dhe sa metri ju nevojitet? Po, neve, bërdim një 5-6 metri, 25.000, a unë jam penzim me 16.000 denar. E disa të tjerë që janë në përfshatra, theksuan se çmimet janë deri në 70 euro për një meter, mirë po prap, nuk po munden të blejnë dru mjaftueshëm për ngrohje. Po, jemi përgatit i shka. E, për dru, shka kini mërë? Po, dru t'i kemi marë dru, se dhe unë jam fshat, jam. Ka sa metrë dhe kini mërë? Ka 60 euro. Po. Po, shtrejt, valla pak, po, që ka me botës? Ketë me rrugë. Malirjen pak, e të shka malirjen pej vjetit kalume. Po, po. Sa metra e mërë tjo? 7 metra. E mi aftot për të ndibë? Po, nuk mi aftojnë 10 metra së pak, që do të mi pas, po, qaq e kemi... Mënësien? Po, me pensionerë. Ja, ja, hitë jam mëtër. A më në thanë, duku një 70 euro shkë. Ngrohja gjatë dimri për disa qytetar nuk po bëhet vetëm me dru, por edhe me klim. Po, do të plac. Po jemi bërë gati për dimër, kemi blerë dru në plac, 5200 denar metrën, pak shtrejt. Unë i kam blerë 2 metra për shkak që kemi edhe klim në shtëpi dhe nuk ka nevoj për më shumë. Dru, jo, me struja jam të në të. As jeni interesu, as pak për dru? Jo, dru nuk marri se s'kam ashtu e në banezit jam une, me struj jam të nësit. A është shtrejt struja? Shtrejt është struja. Ala ma shtrejt do të botë. Një numër i qytetarëve për t'ju larguar kësa shtrejtësie kishin gjetur si zgjidhje që ngrohjen e tyre të e bëjnë me peleta. Edhe pse nuk pranuan të flasin para kamerave, ata thanë se peletit janë më të lirë se drunjët. Si pas tyre, për një ton peleti paguanin e rreth 17.000 denar. Nga e gjithë kjo, qytetarët u shprehen se janë të shqetësuar se si do e kalojnë stinën e dimrit me këto shtrejtësi të cilët janë të domosdoshme për të jetuar.